Banorët e Postribës, pjesë e bashkisë Shkodër, kanë bërë një tjetër protest lidhur me ujin e pishëm, teksa pretendojnë se u shkoni ndotur dhe për këtë fajsojnë një gurore në fshatin Rasek. Këtë radhë protesta u zhvendos tek drejtoria u sjellës kanalizime në Shkodër. Administratori, imami i Dragoçit dhe disa banorë të tjerë zhvilluan një takim me drejtorin e ujësjellësit Mark Molla, duke marrë premtimin se në pranverë do të bëhet një investim për ndarjen e ujit të përrohit me atë të burimit. Përveç kësaj, banorët i bëjnë thirrje Ministrisë së Energjetikës që të largojnë gurore nga event ose do t'i drejtohen spak dhe deri në Strasburg. Drejtori na dha një përgjigje dhe nuk do ketë asnjë punim afër burimit ujësjellësit për sa i përket gërmimeve në prru dhe helleve të inerteve. Dhe me shterjen e prrojit të Rasekut do bëhet ndarja e burimit ujit nga uji i pronit. Çështjet tjera të inerteve gurve janë çështje që i takojnë institucioneve dhe ministrive që ju bajnë thirrje që të marrin masat e duhura për këtë punë. Shqetësimi është realisht i madh në zonë sepse ka kohë gjatë që është uji i papishëm, bile i pavlerëshëm edhe për mula. Drejtori tha se jam i informuar për situatën dhe besoj se do ta zgjidhin gjatë pranverës, do ta zgjidhin komplet situatën. Nëse e mban fjalën bashkë me institucionin e tij, zoti e nderoj, përndryshe ne si Postribë do ta ketë prapë këtu. Aty bëhet një katastrofë. Gurori asipër hjell gjitha meturinat mi burimin, në lumin Rasek. Bëhen gërmime të zhdukun guroren si ashtë 90 gradë mi burimin. Aty po në desin fëmija nga uji i papishim, marveshjen e për drejtorin kanë gjithë, por aja nuk ka marveshje që zjell punë nëse ujësjellësit nuk i vuhen filtra, nëse ujësjellësit nuk pastruhet, edhe nëse guroria nuk hiqet pe aty. Urdhoni kjo është ujë që pim, që konsumojnë asët. Duhet me hjek guror për aty, nuk ka rrugë tjetër. Drejtori i ujësjellësit në Shkodër Mark Molla tha se është gjetur zgjidhja me banorët me investimin që do të bëhet në muajt e pranverës. Aty ka një problem që bashkohen ujinat e prrojit me burimin. Ne kena inspektuar, do të bëjmë mujtën një zgjidhje teknike optimale si uji i burimit të jetë i ndarë nga uji prrojt. E zgjidh përfundimisht problemin. Nga analizat që bëjmë, uji është i pishëm, ka pas ditë me shi ngjyrë, por këtë jam kompetent unë për ta thënë, këtë e thonë laboratorët dhe teknikësit që janë për këtë punë. Drejtoria e ujësjellës kanalizimeve nuk jep leje për gurore. Ne shohim vetëm ujësjellësin. Keni parasysh se ujësjellësi i Shkodrës ka trashëguar një të ardhme nga 10 komuna, si sot janë njësi administrative, dhe ka nevoj shumë për nërhyrje. Ajo i sjellës është nërtur edhe viteve 74-75, janë bëllë nërhyrje tjera. Mrapa, por nuk është pa me themel zgjidhja teknike që duhet me dhanë ujit burimit. Pak ditën parë, banorët e Postribës zhvilluan një tjetër protest në qendër të njësisë, ndërsa tashmë në rast se në pranverën e këtij viti, situata me ujin e pishëm nuk merr një zgjidhje, atëherë ata thonë se protestat do të përshkallëzohen.